Dita që Shqipëria do të jetë në BE është shumë afërt, kështu është shprehur ambasadora franceze në Shqipëri, Catherine Suard, në një takim që ka patur me fermerët e juglindjes së vendit. Përfaqësuesja e shtetit francez në Shqipëri, e pyetur nga gazetarët lidhur me këtë deklaratë, ka thënë se: "Je veux dire ce qu'a dit mon président." Po, kjo është fjala ime. Është fjalia e presidentit tim para një viti kur ishte në Shqipëri, e përsëriti dhe kur kryeministri Edi Rama ishte në Francë. Ne duam të mbështesim plotësisht rrugëtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Të gjitha këto ambasadora franceze i ka bërë me dije nga Korça, pas një takimi që ka pasur me fermer dhe agro përpunues të juglindjes së vendit.